Rezultatet para prodhke nga zgjedhjet europiane tregojnë se partitë e qendrës do të ruajnë shumicën në Parlamentin Europian, por fitoria e së djathtës ekstreme u dha goditje të brendshme udhëheqësve të disa vendeve, përfshirë Francën dhe Gjermaninë. Zgjedhjet për Parlamentin Europian u mbajtën nga data 6 deri më 9 qershor në të 27 vendet anëtare të Bashkimit Europian. Presidenti i Francës Emmanuel Macron shpalli zgjedhjet e parakoshme kombëtare pasi partia e tij u mposh bindshëm nga rivalja ekstreme të djathtë. Macron shpërndau parlamentin dhe shpalli datën e votimeve më 30 qershor. Kam vendosur t'ju mundësoj me votë zgjedhjen e së ardhme son parlamentare, thaj. Partia Fronti Kombëtar i udhëhequr nga rivalët e Macron, Marine Le Pen dhe Jordan Bardella shënoi një nga sukseset më të mëdha në mesin e partive të ekstremit të djathtë në Europë. Rezultatet paraprake treguan se ajo siguroi mbi 30% vota më shumë se rilindja e qendrës së Macron. Goditje të ngjashme sikurse Macron përjetoi edhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Socialdemokratët e tij shënuan rezultatin më të keq ndonjëherë, duke dalë të tretët pas demokristianëve opozitar dhe pas partisë së ekstremit të djathtë Alternativa për Gjermaninë. AfD-ja u përball me një sër skandalesh kohëve të fundit, përfshirë spionazh dhe ndërhyrje të huaja, por mbështetja për të mbetje qëndrueshme në Gjermani. E djathta shënoi fitore edhe në Spanjë, si dhe përparim të konsiderueshëm në Hungari. Në Holandë, Partia e Lirisë së Ekstremit të Djathtë doli e dyta, ndërsa në Austri, partia me të njëjtin emër doli fituese. Në Itali, kryeministrja Giorgia Meloni do të vazhdojë udhëheqjen e politikave të vendit, pasi partia e saj e ekstremit të djathtë, Bollëzrit e Italisë, mundi Partinë Demokratike të Qendrës së Majtë. Faleminderit italianëve që vazhdojnë të na zgjedhin. Jam krenare për rezultatin, u tha Meloni mbështetësve të saj. E djatha ekstreme, megjithatë, nuk pati shumë sukses në Belgjikë, Çeki, Hungari, Finland dhe Poloni. Qendra po mbahet, por është gjithashtu e vërtetë se ekstremet në të majtën e të djathtë kanë fituar mbështetje, tha presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen. Dhe kjo është arsyeja pse rezultati vjen me përgjegjësi të madhe për partitë e qendrës, tha von der Leyen, e cila po ashtu synon rizgjedhje në krye të Komisionit Europian. Shumica në Parlamentin Europian, i cili ka 720 vende, pritet ta formojë sërish Partia Popullore Europiane e Qendrës së Djathtë, e cila sipas rezultateve paraprake ka fituar 184 vende. Por rezultati i së djathtës brenda Parlamentit Europian mund ta bëjë më të vështirë miratimin e legjislacionit të ri, që mund të jetë i nevojshëm për të përgjigjur sfidave të sigurisë, ndikimit të ndryshimeve klimatike ose konkurrencës industriale nga Kina.